Shikues ndëruar, këtu ndodhemi në konviktin e shkollës së mesme profesionale në qytetin e Gjirokastrës. Në këtë konvikt po jetojnë 27 nxënës, të cilët janë drejtuar redaksisë së Fiksit për ndihmë. Ato kanë dërguar foto dhe video të kushteve shumë të vështira në këtë godinë. Ndaj ne kemi ardhur sot këtu për të parë nga afër se çfarë ndodh. Dyert kështu si ka mundësi që janë në këtë lloj gjendje? Faktikisht këtu nuk është ndërhyrë se u mendua që do bëhet kalimi tek me që konvikti tjetër i shkollës së lartë kalojë në Universitet Bashkisë, do kalojë atje. Kjo godinë, kur është lyer për herë të fundit? Kjo godinë është lyer vjet. Këtë vit nuk është bërë asnjë investim para se fëmijët të vinin? Se për arsye që edhe kohë e pandemisë, që edhe problemi ndonë që do bëhet kalimi të thashtë tek konvikti i shkollës së lartë. Me çfarë ngrohen? Me prizë si çipot. Rezistencë. Këto dyrë më thasë që në fillim vit keni ndryshuar brava qelë. Po. Dhe janë prejnë nuk të gjëndje? Nuk se shfaj, është faj vetë, që vetë i prishin, vetë i shkatrojnë. Ju ka përkuar lek për gjdo dëmtim, duha gjdo dëmtim të akthejmë të vëndi urdhëro prizat qelësët. Kjo priz, kur është ndryshuar për? Këtu jemi në tualetet e konviktit, është vetëm një çezëm që punon dhe kemi edhe një boljer, dushi, por në fakt, këtu nuk ke si lahesh. Dera e dushit është kjo. Këtu kemi edhe një tjetër boljer, dushi, se nga del ujë dhe se nga mund të lahen fëmijët, nuk shikohet gjë. Do vazhdojmë të kërkojmë një dush në gjithë katin, ku lahen 30 fëmijë, të shojmë nga krahu tjetër, në base e gjejmë një vënd. Lahesh me atë? Me atë? Lahesh me atë? Me atë, me atë. Por gjetë si nasolli në një vënd, ku presupozohet që është një dush. Të 27 nxënësit lahen me këtë. Si lahet një fëmijë kur hyn këtu? Nga hapet uji? A do lart. Kur do? Ja se hapet këtu. Dera është kjo? Kjo këtu. Kjo dera sa ko ka që s'ka një qeles, një brav, një gjam? Nuk e di, unë i ri jam faktikisht këtu. Sa ko ka qenë? Një vit, kam po këtu. Faktikisht... Këtu ka qenë gjithmonë? Jo, nuk ka, këtu kanë qenë të rregullt, apo nxënësit faktikisht edhe i shkatrojnë. Ka shumë nxënës që i shkatrojnë. Çfarë masash merr një për këtë fëmijë? Po zakonisht kur i kapim që i gjejmë që mund të jenë të që i gjejmë në flagrancë, masa është më të shumtë që kemi marrë deri tani është që një përjashtim deri në 15 ditë. Kujdestar, thatë që ju ju amblidhni prizat për një orar të caktuar kohë. Sa orë në ditë i mbajnë prizat në dhomë? Mbilidhe në darkë në 10-10 e gjysëm të darkës, kur ata shtrijen flën, edhe i dorzohet prape në orën 2 kur vinë na
shkolla. Pra në mëngjes nuk kanë fare ngrojen dhomë? Gjysëm orë kohë është.